Ministri punëve të jashtme i Serbisë Marko Juric e tha se gjatë mandatit të parë presidencial të Donald Trump, marrëdhënia me serbëve dhe shqiptarëve ishte në një nivel shumë të lartë dhe se prioriteti ishte arritja një kompromisi përmes bashkëpunimit ekonomik. Ai ka vlerësuar se sot populli serb në Kosovë po arrestohet dhe persekutohet, ndërsa kryeministri i Kosovës Albin Kurti, sipas tij, po tenton të provokojë konflikt mes Serbisë dhe NATO-s. Duke komentuar rikthimin e Donald Trump në krye të shtëpisë së bardhë, Juric theksoi se ish i dërguar i Trumpit Richard Grenell kishte një qasje të ndryshme dhe se ai u përpoq të krijonte një lloj të ri marrëdhënies mes serbëve dhe shqiptarëve përmes krijimit të lidhjeve ekonomike. I pyetur për pritshmëritë e Serbisë nga administrata e re Trump, Juric theksoi se është e pritshme gatishmëria për të dëgjuar qëndrimin e Serbisë dhe theksoi se puna me një fuqi si SBA-ja kërkon këmbngulje dhe qëndrueshmëri. Prandaj, siç tha ai, Serbia ka punuar për krijimin e një lobi shumë të fortë serb në Amerikë. Juric theksoi se ka arsye për të besuar se marrëdhëniet mes Serbisë dhe SBA-s do të përmirësohen edhe më tej në periudhën e ardhshme, ekonomikisht, politikisht edhe në çdo kuptim tjetër. I pyetur nëse euroskepticizmi është i pranishëm në mesin e qytetarëve serb, ai tha se sipas ulumtimeve shoqëria serbe është e ndarë nëse duhet të antarësohet në Bashkimin Evropian. Dhe vlerësoi se kjo është e kuptueshme, sepse nuk ka qenë e mundur që Serbia të antarësohet me të drejtat plota për më shumë se 20 vite.